të prekurve nga virusi korona, por edhe i viktimave tashmë edhe në Maqedoni është në rritje sipër. Si rezultati pandemisë dhe gjendjes momentale me këtë virus, ende të panjohur për njerëzimin, edhe qeveria e Maqedonisë është aktivizuar dhe po merr masa nga më të ndryshmet për të menaxhuar gjendjen me pandeminë. Sistemi shëndetësor në vend është i gatshëm të pranojë numër shumë më të madh të pacientëve se sa që po trajtohen në spitalet e vendit. Ndërkaq është i gatshëm edhe për pikun e epidemisë së koronavirusit, i cili sipas vlerësimeve do të duhej të ndodhë në fund të prillit, theksoi zëvendës ministri i shëndetësisë Arber Arslani, e që të njëjtin mendim e ndajnë edhe mjekët, të cilët i intervistuan për emisionin Provita. Sipas tyre, në rritjen e kapaciteteve për hospitalizim të infektuarve, dukshëm do të kontribuojë edhe spitali mobil afër klinikës infektive, i cili tashmë është vënë në funksion, por akoma s'ka pas nevojë të pranohen pacientët, nga se spitalet tjera ende kanë kapacitet për t'i pranuar pacientët me COVID-19. Ekipi ynë doli në teren për të mësuar se si është gjendja me virusin korona dhe çfarë krejt kompetentët po ndërmarrin për trajtimin e pacienteve me COVID-19 dhe parandalimin e përhapjes. Tashmë sigurisht e dim shikues të nderuar se personat ose mjekët të cilët drejt për drejt janë në linjën e parë të frontit me luftën e koronavirusit, madje edhe i trajtojnë pacientët, është edhe doktor Ilir Demiri, infektolog i cili është rënë të takohet nga se gjatë gjithë kohës është brenda në spital dhe me pacientët. Doktor Ilir, si është gjendja momentale me pacientët me COVID, fillimisht si infektolog e më pas shohim se çfarë krejt do na thoni për emisionin Provita në aspektet trajtimit, por para se gjithashtu edhe parandalimit të koronavirusit. Po, për momentin kemi një numër bukur të mirë të pacientëve që janë të hospitalizuar në klinikën infektive. Mos gabohem, duhet të jenë 70 pacientë, prej aty ne i kemi bërë atë grupimin mbrenda për mbrenda klinikës në pacientë që janë të rëndë, shumë të rëndë dhe pacientë që janë kritikë. Pacientët që janë kritikë janë të shtrum në repartin intensiv dhe ato pacientë kanë nevojë për frymarrje drejtume, ato janë makinat për respiracion drejtum, frymarrje drejtume. Mund të them se është e menaxhueshme deri në këtë pikë situata, edhe pse kemi shumë pacientë që kanë pas sukses në trajtim edhe kemi lëshu në shtëpi, megjithatë jemi dëshmitarë edhe të shumë rasteve të cilët përfundon me mënyrë jo të pëlqyeshme, përfundon me vdekje. Kishëm shfrytzuar më një herë rastin, të drejtohem njerëzive dhe të lutem të respektojnë gjitha rekomandimet që jep Ministria për Shëndetësi. Nuk ka gjë më të bukur se një njeri të shpëtojë një jetë. Duke respektu këto rekomandime, në mënyrë direkte pengoni për hapjen e virusit. Duke pengu për hapjen e virusit, ju në mënyrë direkte pengoni një smundje. Kur s'ka smundje, s'ka edhe vdekje. Kështu që duke respektu këto rekomandime, ju shpëtoni jetë. Doktor, me qenë se jeni, do me thënë ju ai që normal me kolegët e tjerë që po i trajtoni edhe madje edhe rastet më të rënda, cila është, do me thënë, cili është komenti juaj në aspektet të trajtimit të tyre, po flitet për ilaçe të ndryshme, për kombinime të ndryshme, madje edhe prej plazmës së gjakut. Si do i kishit komentuar ju trajtimin e këtyre pacientëve? Pacientët që janë të grupum që janë në gjendje më të rëndë, ato pacientët që thash janë kritike dhe pacientët e rëndë, fillimisht kur bëhet pranimi atyre, bëhet edhe vlerësimi për terapinë, se çfarë terapie do të marrë pacientin. Në qoftë se vëm indikacion se duhet të përdore terapi që është e preferume nga Organizata Botnore e Shëndetësisë, si të thash ju, antimalarikat, rezorhinin ose plakoenilin, ne bëjmë paraprakisht vlerësimin klinik, bëjmë EKG edhe vlerësim kardiologjik, mandej vendosim për t'i dhënë terapi. Në qoftë se ky pacient i plotëson kushtet e merr edhe atë terapi plus terapisë tjetër që është standardet e gjithë pacientët. Në qoftë se pacienti nuk mund ta marrë për shkaqet të smundjeve shoqëruese të zebrës këtë terapi, atëherë si terapi alternative përdorim edhe kombinimin e lopinavir, ritonavir, që është një preparat
protazë inhibitor që është përdor këtu të ne dhe përdoret për trajtimin e HIV infekcionit. Kur jemi të plazma, doktor, po flitet se do filloni, do me thënë, pacientët e prekur, ndoshta shumë shpejt i trajtoni edhe me plazmat nga ata pacientët cilët tashmë janë shëruar. Si e komentoni ju, jeni drejt për drejt në mesin e pacienteve të smurë? Un jam për krahë si çdo një rekomandimi që jep organizata botërore e shëndetësisë, edhe që ofron një farë shpresë për trajtimin e rasteve të rënda dhe shpëtimin e jetëve. Punohet për smundje të re, përvojat janë të mangëta, edhe nuk mund të organizohet mënyrë aq shpejt çdo një mënyrë trajtimi. Ka bisedime edhe kanë fillu pregatitjet që të mund të në kombinim Ministria Shëndetësisë, Klinika për smundje infektive, Instituti për Transfuziologji që të pregatiten plazma edhe të fillohet ashtu trajtimi me këtë mënyrë. Doktor, nuk do ju mbaj shumë, por edhe nuk do ju pyes për statistika nga se çdo ditë i kemi ato. Do shfrytëzoj rastin të ju pyes juve për ca tema për cilat, domethënë mendoj se shikuesi duhet din, madje pse jo edhe kolegët e juaj. Kemi edhe mjek të infektuar, doktor, çfarë po ndodh? Un mund të them për klinikën infektive se kemi vetëm një teknik që doli pozitiv në test, ai është i hospitalizuar dhe jemi ka përfundimi i trajtimit, për fat mirë ka ashtu form të lehtë dhe shkon mirë. Për mjekët them se duhet të respektojnë standardet, ato e dinë se takohen në kohë epidemien, çdo një pacientit kur i afrohesh, duhet i afrohesh i pregatitur me standarde se mund të jetë koronavirus bartës. Në kushte spitalore tashmë veç jeni duke i trajtuar, nëse eventualisht, do me thënë, duhet përdoret edhe, unë të thoja, spitali improvizuar, apo rol dyshi këtu afer spitalit ose klinikës smundjeve infektive, cili është komenti juaj rreth kësa? Jeni të gatshëm, i keni bërë konceptin? Gjithmonë njeriu duhet të planifikojë edhe të pregatitet për në matë keqen, duke pasë u rritë numri shumit infektuarve me koronavirus edhe me smundjet manifestu me COVID-19, neve kërkum që të kemi edhe angazhimin e kolegve të branshave tjera të pranë qendrës kështu universitare këtu në Shkup, edhe arritëm në mirë kuptim nga anë aty në Ministria e Shëndetësisë ka shpërnda koleg, momentalisht në klinik janë të angazhuar 6 internist pe i specialiteteve të ndryshme, 4 anesteziolog kanë në klinike dhe këto kanë fillu punojnë bashkë me neve, i marrin ato përvojat e para me këtë smundje të re, që edhe për ne ishte e re, edhe nëse e donë nevoja atëhere, kemi ekipe që mund të organizohen për trajtu edhe pacient me numër matë madhë se kapaciteti që ka klinika jonë. Ndalesa e qarkullimit, mendoni se do jetë një mas preventive, mos themi 100%, po në mas të madhe? Ajo është, unë pajtohem si infektolog, ajo vetëm një shej, se diçka e madhe po ndodhë, diçka kemi të bëjmë një smundje shumë të rezikshme. Njerëzit nuk duhet të marën si të dëshkim. Nuk do të thotë se bëhet ndalesa për qarkullime dhe të grumbullohen, mandej në hapsina private, të hapuna ose të mbilluna. Duhet të respektohet me përpikmëria jo. Edhe vlena jo shprejhja se ato që i dush këtë ko duhet të imbash larkë. Doktor Ilir, është rënda po jo tjesë në mesin e pacienteve të cilët po luftojnë për jetë, pastaj gjatë gjithë kohës thonë se ju bashkë me kolegët e juaj më te për jeni në spital se sa në shtëpi. Si po e kaloni ju këtë? A keni nevojë të ke fundit edhe ju për një relax ose thënë më sakt për një qetësim trurit ose të shpirtit? Si, e arini këtë apo do e lini pas ti mbaron kjo situatë? Për momentin jemi gëzim shëndet mirë, jemi mirë, nuk bëjmë kur gjë për posa asaj që kemi obligim morale dhe obligim profesionale dhe nuk shoh arsye mos bëhet. Për këte jemi shkollu, këtë profesion kemi zgjedh, duhet ta kryjmë obligimin tonë. Nuk shtu e shofe, dhe kolegët e mi ndajnë njëtin mendim. Dhe me thënë të kjo kujdes po panik jo, ashtu i bje? Gjithmonë me kujdes duke respektu protokollet, duke respektu rekomandime, duke u pregatit për punën që i bëjmë dhe besoj se deri në fund do ja dalim, shpresoj.
Dhe krejt për fund, doktor, një mesazh të juaj, ju lutem, si në adresë kolegëve të juaj, pa marrë parasysh që a janë apo jo infektolog, mjek të përgjithshëm, po pse jo edhe tek qytetarët. Ose krejt ajo që ka mendoni se ndoshta nuk është thënë e duhet thuhet. Njerëzit duhet vetëm ta marrin këtë smundje me seriozitet, nuk është e thënë se atakon vetëm moshat që kanë smundje përcjellëse. Atakon edhe njerëz që nuk kanë asnjë smundje përcjellëse. Atakon njerëz shumë të ri, të disa mund të përfundojë me fatalitet. Andaj ju lutem respektoni rekomandimet që jep Ministria e Shëndetësisë dhe gjithë institucionet relevante që burojnë prej saj. Ta shërojmë vetëm edhe një dilemë, a ka pas do një rast që për shembull ka vdek kategorikisht njëri i shëndoshë vetëm se ka qeni prekur nga koronavirusi, apo ende nuk e dim këtë qështje? Jo, çdo gjë dihet këtu, asgjë nuk i lehet rastit, për fatin e keq kemi pas pacient që kanë qenë në moshë shumë të re, për mu një 20 vjeçare shumë i ri, ka pas pacienti edhe në moshë 26-27 vjeçare ka ndru jetë, po të them sinqerisht edhe 60 edhe 70 njeriu është i ri, nëse gëzon shëndet të mirë dhe vdes për mua është i ri. Unë uroj që sa më pak pacient keni edhe para se gjithash të mirë bani edhe shëndetin e juaj, nga se me të vërtet kemi nevojë si për ju ashtu edhe për kolegët juaj të tjerë. Faleminderit për mundësinë. Ky spital mobil ose Erol 2 është pronë e armatës së Republikës së Maqedonisë së Veriut, andaj edhe bashkëpunimi ndërmjet Ministrisë së Mbrojtjes dhe Armatës me Ministrinë e Shëndetësisë ka rezultuar në vendosjen e plot të spitalit mobil Erol 2, të cilin armata e ngriti për të zgjeruar kapacitetet e klinikës së smundjeve infektive, e cila kujdeset për qytetarët e infektuar nga COVID-19. Zëvendës Ministri Shëndetësisë, Zotja Stani, si do e këshit komentuar ju këtë spital mobil i cili tani është i gatshëm për të pranuar pacient, por fatmirësisht ende nuk kemi pacient këtu? Sot ndodhemi këtu në afërsit të spitalit mobil i cili po dyfishon kapacitetin e klinikës universitare për smundje infektive dhe febrile këtu në Shkup. Këtu kemi ne edhe ekspertizën më të lartë të nivelit të mjekve, infektologve dhe shërbimet që u jepen gjithsesi edhe pacientëve në këtë klinik. Dua të flas edhe nga ana e potencialit njerëzor, nga ana e pajisjeve, si dhe nga ana e nivelit të shërbimit mjekësor që është më i lartë. Tani, të gjithë ato pacientë të cilët në do të kenë një klinik të smundjes të tyre më të lehtë me COVID-19, do të transferohen në tendat ushtarake. Por, në vazhdimësi, do të kemi një kontrol dhe një shërbim të ekspertizës më të lartë mjekësore këtu, për arsye se edhe vendosja strategjike e këtij spitali mobil është pranë klinikës së smundjeve infektive dhe febrile, që do me thënë se ekspertët infektologët në rast nevoje do të japin edhe mjekët, edhe infermierët, edhe personeli tjetër mjekësor për pacientët të cilët do të vendosen në tendat ushtarake, do të shërbejnë gjithsesi me nivelin më të lartë të kujdesit shëndetësor. Në bazë ditore, zakonisht Ministria Shëndetësisë del me statistika, del me raste të reja dhe me gjendjen momentale, por në base në këtë moment, do me thënë ne, kur po e realizojmë këtë emision ose këto gjirime, nuk kemi ndoshta sakt statistika, por a mendoni zëvendës minister se jemi në pikun e virusit, apo si do e këshit komentuar, jemi në gjendje alarmante apo jo? Në bazë të dhënave, të cilat neve konkretisht periudhën e fundit kemi formuar edhe shtabet e krizave vendoreve, na vin informacionet të një pasnjeshme, të gjitha ato informacione analizohen nga Komisioni i Smundjeve Infektive dhe ekspertëve aty, dhe në bazë ditore miren masat të cilat do t'jen të nevojshme në bazë të situatës e cila është paraqitur në një vend, për arsye se do të theksoj se asnjë komunë dhe asnjë vend
në vendin ton nuk ka karakteristikat e njëjta. Prandaj edhe informacionet po na vinë në bazë ditore të njëjta të analizohen, shqyrtohen dhe miren masat paraprake. Zëvendës Minister, në aspekt të trajtimit të pacienteve, cilat janë risit të cilat do të kishit dashur të theksoni në këto momente dhe sa po realizojmë këtë intervist? Në aspekt të trajtimit të pacienteve këtu në klinikën febrile dhe infektive në Shkup, për momentin tek pacientet janë paraqitur dy protokolle. E para është një kombinim i antimalarikut me antibiotikun Sumamed dhe pjesa tjetër është antivirusal terapi e cila jepet në pacientët me HIV. Tani për momentin, në bazë të dhënave që unë disponoj, kemi 15 pacientë të cilët është apliku terapia e parë dhe tek të njëjtët akoma po vazhdon kjo terapi, por në tre prej tyre kanë vdekur, ndërsa në dy prej tyre kanë vazhduar me terapin antivirusale, do me thënë terapia e cila jepet ndaj pacientëve që kanë HIV. Në aspekt të terapis, do të përmendja edhe plazmën e cila tani është në shqyrtime sipër, si nga specialistët e Institutit të Mjekësisë të Transfuziologjisë, por pritet edhe një akreditim nga ana e agjensisë të Barnave. Do të theksoj se plazma e këtyre pacientëve të cilët janë më të rikuperuar, por nuk ka indikacion se ato mund të jepen tek të gjithë pacientët. Prandaj, në aspekt të kësaj terapie neve kemi një qasje serioze dhe nuk kemi akoma të dhëna përfundimtare se si mund të zhvillohet kjo terapi tek pacientët. Në aspekt të përhapjes, parandalimit, por edhe infektimit, kemi edhe mjaft mjek të infektuar, zëvendës minister. Si po e komentoni ju këtë çështje? E komentoni apo jo? E gjeni arsyen apo jo? Nga ana tjetër kemi edhe shpesh dëgjojmë tani edhe në rrjetet sociale se ndoshta nuk i kanë pajisjet adekuate për parandalim, veshmbathje kështu me radhë. Si ju do e kishit komentuar këtë? Tani kështu. Me gjithatë edhe ata janë njerëz dhe ata mund të infektohen, po si e komentoni ju? E keni sqaruar këtë? Ne kemi një armik të panjohur për momentin. Ka një ekuacion shumë të panjohur. Dhe në aspekt të kësajt, edhe personel mjekësor kemi të infektuar, fatkeqësisht, por gjithsesi të njëjtët janë nëpër algoritmet të cilët rekomandohen. Të njëjtët po i respektojnë të gjithë protokollet për vetizolim, për shërim, mjekim, qoftë shtëpiak ose po në spitalet afër dhe besoj se me një çësie më serioze e gjithë kjo situatë do të tejkalohet. Rast konkret do të marr edhe qytetin e Dibrës. Edhe aty kemi personel të infektuar, por gjithsesi në vazhdimsi ato janë kthyer në ambientet e tyre të punës nga ajo që kanë kalu periudhën e shërimit, qoftë me vetizolim ose qoftë me terapi tjetër. A llogaritën këto ditë si piku kur po sulmon virusi i koronës ose ndoshta mund të presim domethënë edhe në fund prillit, ndoshta në fillim majit, thënë më shkurt dhe më sakt, a e keni ndonjë prognozë si pas të cilës ndoshta do të kishim mundur edhe ne të kuptojmë se, ose thënë mësa, kur do të fillojmë pak më lehtë të marim frimë, doktor? Tani kështu, në bazë të informacioneve, të shqyrtimeve, që po bëhen në Komisionin e Smundjeve Infektive, ne pikun e kësaj sëmundje e presim në fund të muajt prill. Tani kemi një rritje lineare të numrit, gjithsisht nga dita në ditësht po ai numër me pak ndryshime dhe shpresojmë të mos kemi një rritje eksponenciale për arsye se në këtë mënyrë neve kemi edhe kapacitet dhe i kemi marrë masat e duhura që do të mundemi të absorbojmë atë pikun e lartë që po na paraqitet nga kjo sëmundje. Gjithsesi presim që
në pikun më të lartë kemi rreth 2000-2500 pacientë të infektuar nga kjo smundje, por shpresojmë se kapacitetet tani akoma kemi vende të lirta edhe në repartin e klinikës për smundje infektive. 130 krevet do t'i kemi këtu në spitalin mobil. Nga ana tjetër, spitali 8 shtatori, i cili është i pajisur për pacient të cilët do të duhet të kenë edhe një trajtim tjetër, qoft në sallën endoskopike ose qoft në salla të tjera për nevoja operacionesh, dhe aty kemi dikundi 400 krevet. Gjithsesi është edhe spitali i manastirit, është qendër rajonale i cili është i përgatitur dhe po pranon pacient të infektuar me COVID-19, dhe besoj se vetëm në këtë mënyrë ne do të kemi mundësin që të mund të absorbojmë atë pikun e lartë që do të na paraqitet nga COVID-19. Në aspekt ose për pacientët qytetarët e rrethit ose anës së Maqedonisë, veri perëndimori i bie, apo jo Tetova, Gostivari, andej, keni ndonjë pik ku mund t'i dërgoni pacientët? Tani kështu, në vazhdimësi ne jemi në komunikim si me drejtorët dhe personat tjere ekspertë të kësaj fushë edhe nga Tetova, edhe nga qendra rajonale e Gostivarit, por do të thoja edhe nga Struga, edhe nga Ohri, dhe të gjithë Maqedoninë vere perëndimore që ju tani më se përmendet. Ajo që duhet të theksoj është se fatmirësisht ne kemi një sistem të mirë koordinuar me të gjithë mjekët AMN 1200 sa janë në vendin tonë, të cilët në vazhdimësi janë në komunikim me pacientët të cilët kanë nevoj. Numri akoma do të thom dhe shpresoj që të mbese i till në aspekt të asaj që do të respektohen masat e të cilët i ka marrë qeveria, por spitali është i përgatitur, funksionon me disa pika kontrolli në Tetov, funksionon gjithashtu edhe në Gostivar, por gjithsisht nga ana e Strugës, në të cilën kemi një numër pak më të madh në fshatin Llabunisht, por me formimin e shtabit të krizës vendor aty, besoj se tani kemi një ndërgjegjësim akoma më të madh, kemi një çasje shumë më serioze ndaj masave të cilat janë dërmarë, dhe kemi një vijë të qarkullimit deri në pikën e kontrollit në bazë të protokollit dhe algoritmit i cili është paraqitur nga ana e instituteve relevante dhe e njëjta po respektohet. Nuk do ju ngushtoj ndoshta për vendime që po i sjedhni, nga se dita ditës po mvaret edhe vendimet të cilat i sjedh qeveria në aspekt kufizimit të qarkullimit. Ekziston eventualisht mundësia që thjesht për parandalim të jemi dy javë të plota në karantinë ose në izolim, ose thënë më sakt, pa lëvizur as pak nga shtëpia? Tani... Ekziston edhe kjo mundësi? Tani çdo mundësi, çdo pyetje dhe çdo informacion që ne në bazë ditore na vjen, e gjithë kjo po shqyrtohet çdo ditë nga komisioni dhe ekspertët aty. Në vazhdimësi nuk kemi një çasje për momentin që unë do të thoja se do të mund të hyjmë dy javë në një izolim total. Por gjithsesi në bazë të situatës e cila mund të na parapri, e njëjta do të shqyrtohet nga ekspertët, dhe në qoftë se kemi një vendim të tillë për të mirën e qytetarëve, për arsye se kur bëhet fjalë për shëndetin, nuk ka kompromis tjetër, atëherë edhe masa paraprake do të jetë e marrë. Siç po vëreni shikues të nderuar, ne këtu me ekipin ton po shohim ca tenda. Në fakt këto tenda janë
ose në këto tenda këtu gjindet spitali mobil rol 2, të cilin e kanë montuar dhe do e mirë mbajnë nga Ministria e Mbrojtjes, por se çfarë krejt ofron ky spital mobil i cili është rregulluar dhe është ndërtuar, mund të themi pse jo kështu, për pacientët me COVID-19, se si funksionon, kush krejt e minë banë dhe cili është roli i këti spitali mobil, do mësojmë fillimisht edhe nga zëvendës ministri i mbrojtjes, zoti Maksuti. Ju falenderit e njerë për interesimin. Pra si që shini në këto tenda është i vendosur spitali mobil role 2, një donacion nga mbretërie Norvegjis, shumë vite më herët, mirë po i cili deri tani është përdorur vetëm për trajnime të ndryshme fushore që kanë kryer pjestarët armatës tonë së bashku me pjestarët e vëndeve për rreth dhe të natës. Dhe gjithsesi, neve më anë të këti projekti të përbashkët, pra kjo është edhe një dëshmi më forë se si institucionet në gjendje krize ose në gjendje të jashtëzakonshme kanë kapacitet e mundësi dhe duhet të funksionojnë së bashku. Obligimet e Ministrisë së Mbrojtjes në këtë drejtim, përveç që do me thënë jeni munduar, keni montuar, keni regulluar gjithçka, mendoj se ndoshta keni plan që të mbani edhe sigurin, apo jo në një farë mënyre, apo jo, çfarë është tjetër obligimi armatës? Njësitet ingjenerike së pari kanë bërë regulimin e vendit apo tamponimin së bashku me qytetin e Shkupit se ku do duhet të vendosen këto tenda. Gjithë pajimin, gjithë mirëmbajtjen, gjithë vendosjen e pajisjeve të ndryshme sepse ky spital mobil është i adaptuar ose mund të adaptohet për kushte ekstreme, edhe të nxehta, edhe shumë të ftohta. Dhe pra pajisje ka pajisje nga më të ndryshmet brenda, të cilat gjithsesi janë të kushtueshme dhe për gjithë pjesën e logjistikës, edhe për mirëmbajtjen, por edhe për sigurinë, për kujdesin e neve si Ministri i Mbrojtjes, gjithsesi me pjesëtarët e forcave të armatosura. Zoti Maksuti, ne do vazhdojmë edhe me kolonelin, domethënë të juajën, që të flasim rreth shërbimeve të cilat apo jo u japin, por gjithsesi me lejen e juaj apo jo edhe ndoshta do futet kameramani ju të shoh se si do duket një edhe si duket ky spital mobil. Ju faleminderit për bashkë. Brenda ti shihni se si janë të pajisur, pra me siguri që zëvendës ministri i shëndetësisë përmendi që ky spital do duhet të del në ndihmë kapaciteteve të klinikës infektive, për momentin është i adoptuar për 133-ër dhe të shpresojmë që do të tejkalojmë këtë situatë në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndërkohë edhe njësit inxhinierike të armatës si dhe ekipi në qendrën mjekësore të armatës u mobilizuan dhe siguruan pajisjet e nevojshme për të vënë në funksion spitalin shtesë. Ekipi ynë takoi edhe kolonelen Irena Mineva, e cila edhe na sqaroi qëllimin dhe mënyrën e funksionimit të spitalit shtesë. Prit se da vi se zablagudaram za pokanata. Znači ja se naodjam na svoje mesto, zato što ova bolnica... Unë gjendem në vendin tim, pra aty ku duhet jem, sepse ky spital është pronë armatës. Deri tani, spitalin e kemi hapur 5 herë, por jo për qëllime reale. E kemi ndërtuar atë për të kryer stërvitjet ushtarake, ndërsa tani për herë të parë po e vëmë në funksion për çështje reale. Ky spital mobil është dedikuar për ndërhyrje kirurgjikale të cilat shpëtojnë jetën e ndonjë ushtari, mbase i njëti është i dedikuar për misione jashtë vendit edhe për operacione luftarake. Do me thënë këtu kryen operacione kirurgjikale për të shpëtuar jetën e pacientit dhe stabilizuar gjendjen e tij shëndetësore që më pas pacientit të dërgohet për trajtim në institucionet më të larta shëndetësore. Odnosno vojnik, со цел пациентот да се стабилизира, за да биде стабилен и да може да се евакуира кон повисоко ниво на медицинска заштита. Pra, rol 2 është spitali nivelit të dytë dhe si pas standardeve të NATO-s paraqet dhënje në shërbimeve mjekësore të nivelit të dytë, ose thënë më sakt, këtu kryen operacionet kirurgjikale për të shpëtuar jetë. Por ne tani po e vëmë në funksion që t'i dalim në ndihmë pacienteve me COVID-19, pra e kemi adaptuar për këto çështje. Nivo 2 e sekundarna zdravstvena zaštita kajnas, međutoa životo spasuvačka... Spitali mobil është miri pa isur me të gjitha instrumentet e nevojshme për trajtimin e pacienteve të prekur me virusin korona. Kemi të instaluar edhe sistemin për kondicionimin e ajrit, do me thënë është përshtatur për të gjitha stinët e vitit.
Сега, значи, бидејќи сме во рол 2, уште не е употребена. Се надеваме дека нема да има потреба, но еве ве, тука сте сите и вие и докторите. Зоња Ирена, не е джендеме на рол 2. Да шпресувам се нук да ткетне вој парт пранувар пациент. Од тие причини, значи, болницата и не поседува голем лежачки капацитет. Меѓутоа, таа има доволно инфраструктура. Спитали нук ка капацитет шумт мал. Меѓутоа, като мунт прануен ме са паку нандијат пациент. Пор, Министрија Шендеци зде мјека до та менаджојн ме спиталин, еде ата до двендосин се са пациент, евентуалишт до та трајтоен на кат спитал. Не е депсе прфундуам пунен кату дhe gjithçka është gati për pranim të pacientëve me COVID-19, ne sërish do jemi të gatshëm për të ndihmuar në çdo kohë dhe për gjithçka që ka nevoj mjekët apo Ministria e Shëndetësisë. A keni porosi në adresë të qytetarëve? Ostanete doma. Dhe im pomogneme... Po, qëndroni në shtëpi, të ndihmojmë punëtorët e Shëndetësisë. Duke u përqendru në virusin korona, në luftën kundër këti virusi, a i kemi haruar pacientët me smundje kronike apo jo? A funksionojnë në klinika tjera për raste urgjente? Po, gjithësësi se po. Tani, pacientëve tjerë u jepet shërbimi i duhur në çdo moment. Për arsye se ne kemi rekomandimet, kemi guidelines-at, kemi të gjithë informacionin e duhur, të gjithë klinikat janë mobilizu, të gjithë e kanë atë rrugën e tyre të qasje, se si do të shkojnë deri tek reparti dhe deri tek institucionin nga ku do të marrin shërbimin e duhur, por të gjithë pacientve kronik dhe pacientve të cilët kanë nevoj urgjente, u jepet ndihma e duhur. Apeli, mesazhi juaj si zëvendës Ministri i Shëndetësisë, si në adresë të mjekëve, personelit mjekësor, gjithsesi dhe në adresë të shikuesve, qytetarëve, përveç asaj lani duar dhe rini në shtëpi, eventualisht keni ndonjë? Në aspekt të mjekëve, une do të jepja një falimderim ndaj tyre, të cilët janë edhe në vitë partë të frontit të betejës me këtë smundje, dërsa apeli im është që të gjithë qytetarët të respektojnë dhe të kenë një qasje serioze ndaj rekomandimeve, për arsye se theksova dhe më herët, kemi një armik shumë të panjohur dhe nga ajo që kemi edhe kemi pacientë të moshës 30 vjeçare, 40 vjeçare dhe 50 vjeçare, të cilët janë në repartet e kujdesit intensiv, por edhe që një pjesë e tyre përfundojnë me vdekje, do të thoja se vetëm me një qasje serioze, me një mirëkuptim të ndërsjellët, duke respektuar rekomandimet të cilët janë dhënë nga institucionet, neve vetëm në këtë mënyrë do të mundemi këtë sistem të cilin e kemi nisur ta përfundojmë deri dikundi me një qasje pak më të suksesshme. Edhe pse të gjitha institucionet shëndetësore janë përqendruar në parandalimin e përhapjes së koronavirusit dhe trajtimin e pacientëve të prekur me këtë virus, dhe gjithçka po funksionon në gjendje të jashtëzakonshme, prapse prap klinikat dhe qendra urgjente pranon pacientët me probleme akute e raste urgjente. Thekson udhëheci i qendrës urgjente, anesteziologu dr. Albert Leshi.
E ne, tani, shikues të nderuar, gjendemi në qendrën urgjente, ku na priti doktor Albert Leshi, anesteziolog në këtë klinik ose qendër urgjente, por gjithsesi edhe përgjegjës për mënyrën e funksionimit ose qarkullimit po të pacientëve. Andaj doktor, faleminderit që na pranuat. U siguruat që jemi edhe ne, domethënë, të sigurt nëse veç hymi në këto pjesë të spitalit. Po. Po. Ku jemi doktor Albert sakt? Për momentin gjendemi në qendrën urgjente kirurgjikale të qendrës klinike dhe kampusit të klinikave Nën Tereza në Shkup. Domethënë kemi urdhërues prej ministrisë që të gjitha klinikat në hapësirat e tyre të krijojnë hapësira dhe të ndahet në zona të sigurta dhe në zona që do të jenë të kontaminuara. Gjithë pjesa tjetër e klinikës është zonë e gjelbërt. Ne kemi një zonë të verdhë ku janë pacientët, vendosen pacientët që janë suspekt për infektim me virusin korona. Dhe sigurisht kemi pjesën e izolimit ose zona e kuqe tashmë e njohur si e tillë, ku e cila është e pajisur sigurisht me respirator, me gjitha pajisjet, biles edhe për ndërhyrje më të lehta kirurgjikale mes tjerësh, ka dy hymje të veçanta, një për personelin mjekësor dhe tjetra për pacientin, e cila në kontinuitet dekontaminohet, pastrohet dhe mirëmbahet, dhe qasja në të njëjtën është sigurisht me pajisje përkatëse mbrojtëse për personelin mjekësor. Domethënë kjo është hapësira që është e ideuar dhe funksionon për izolimin e pacientëve që konsiderohen pozitiv ose që janë suspekt dhe të njëjtët duhet të trajtohen ose kanë nevojë për trajtim shëndetësor. Sidoqoftë ne duhet të theksojmë se qendra kirurgjikale në klinik është niveli më i lartë i shërbimit shëndetësor, ku në kontinuitet, në vazhdimësi të 24 orëve, 7 ditë në javë, janë të gjitha specialitetet dhe të gjitha subspecialistët e nevojshëm për trajtimin e cilës do patologji apo nevoj kirurgjikale. Urgjente, ma merë me një apo jo? Urgjente dhe elektive, sigurisht, po në këtë fazë ku gjendemi dhe për shkak të situatës, është bën një shtyrje të ndërhyrjeve elektive, duke i marë kryesisht rastet urgjente. Po kjo, doktor, duke u përqenduar gjithë sistemi shëndetësor, gjithë organet kompetente për parandalimin e COVID-19, me sa po e shoh dhe nga jo që mësuam nga ju, dhe me thënë, me gjithat ne kemi mjek edhe për rastet tjera urgjente, apo jo? Sigurisht. Realisht në sistemi shëndetësor janë ndarë në disa nivele spitalet, ne jemi niveli më i lartë i spitaleve, po kur flasim për pacientët që janë COVID-19 pozitiv, institucioni primar është klinika për sëmundje infektive, ku kryesisht ata pacientë janë të hospitalizuar dhe reparti mjekimit intenziv brenda për mbrenda të njëjtës klinik. Por pacientët që janë pozitiv të konfirmuar, të njëjtët drejtohen drejt spitalit tetështatori, ndërsa ekipet nga klinika dërgohen për trajtimin kirurgjikal të njëjtëve. Do me thënë, është bën një dispersimi pacientëve i tillë që pacientët nga qytetet e tjera në gjendje urgjente kirurgjikale dërgohen drejt për së drejti në klinik, pacientët nga qyteti i Shkupit, ndihma e shpejt i dërgon pran spitalit Shënaumi Ohrit ose spitalit qytetit i vjetër, ndërsa pacientët që janë pozitiv dërgohen drejt për së drejti në spitalin e tetështatorit. Derisa presim mjekun dal dhe të kryen ca shërbimet të ti që duheshte ti bëj si mjek, ne vendosëm vetëm t'ju përkujtojmë edhe njerë, shikues të nderuar, se me të vërtet duhet të rini në shtëpi, që ndroni në shtëpi, nga se si kur të kishit qenë këto dhe t'i kishit par mjekët se sa janë të lodhur, se sa e kanë rënd gjatë gjithë kohës t'jen me maska, me skafander ose me veshje që kufizon edhe lëvizjet, me orë të tëra vetëm për të na trajtuar neve dhe për të na mbaj mbajtur neve, do me thonë, me një shëndet të mirë fillë. Me të vërtetë, s'do të di ndryshe çfarë të them për posë që zbatoni rekomandimet e mjekve, që ndroni në shtëpi edhe urojmë e shpresojmë se shumë shpejt do të përfundoj e gjithë kjo situatë e jashtëzakonshme. Thank you.
Tani, si që përvareni shikues të nderuar, jemi në qendrën urgjente, më sakt në repartin e intenzivës, por mos u habitni ne pse jemi këtu. Ne jemi në udhëheqjen e doktor Albert Reshit, i cili është edhe përgjegjës i qendrës urgjente. Do me thënë, ne i zbatuam gjitha rekomandimet e tyre, si që përvareni në maskuar në asiguruan me pajisjet adekuate për parandalim qoftë në aspekt të përhapjes së koronavirusit, qoftë në aspekt që edhe neve të mos eventualisht prekimi ndonjë, por këtu nuk kemi të smur me Covid. Ndërkohë që në korridoret e qendrës urgjente me të vërtetë mund të shifen vetëm mjekët dhe aty këtu ndonjë pacient i cili është dhe llogaritet si rast urgjent. Ne pas pak do të ndalemi dhe do të ulemi dikon me doktor Albertin dhe do flasim rreth mënyrës së funksionimit të qendrës urgjente edhe në këtë gjendje të jashtëzakonshme kur kemi pandeminë COVID-19, pra qëndroni me Provitën. Duke u marrë të gjithë ne me COVID-19, ndonjëherë më merr mendje se e kemi përshtypjen sikur rastet e tjera me smundje kronike ose probleme urgjente po harrohen, por një gjë të tillë doktor Alberti thotë se nuk e bëjnë ata, janë këtu edhe për COVID-19, janë këtu edhe për pacientët me smundje kronike ose me probleme urgjente. Doktor, që të dy i respektojmë rekomandime nga Ministria e Shëndetësisë, ishim sigurisht me mjete për mbrojtje personale. Më lejoni që unë të heqë maskën, sepse ne përruem distancën për katëse, që të mos kontaminojmë njëri tjetrin, edhe pse besoj se jemi negativ, po përderisa nuk dëshmohet e kundër të, ne ngelemi të dyshuar. Sigurisht, në këtë periud të gjithë, po flasim ma shumë gjithë mjetet informimit flitet për SARS-2, COVID-19, së mundin për koronavirusin, i cili tashme një periud është mes nesh, fatkesisht numri nga dita në ditë është në rritje të dukshme dhe përderisa numri i të diagnostikuarve të ri është më i madh se sa numri i pacientëve të shëruar nga i njëjti, ne akoma gjendemi në anë të majtë të kurbës të vetë sëmundjes. Do ta përsëris disa herë kurbën e sëmundjes për të pasur parasysh se çfarë ndodh dhe çfarë përpiqemi si sistem shëndetësor të ndryshojmë. Veç pacientëve me COVID-19, sigurisht sistemi shëndetësor gjithmonë është kujdesur dhe përballet me pacientët që kanë edhe nevoja të tjera shëndetësore, sepse pacienti ka të drejtë të ketë edhe më shumë sëmundje se sa veç koronas, që gjithmonë i ka pasur edhe. E mira e gjithë kësaj të keqe është që fatmirësisht lëvizjet e njerëzve janë ndaluar, politraumat po ashtu janë në numër shumë të vogël, sepse trafiku është më i ulët, të paktën në këtë muaj që kaluam. Qendra urgjente së bashku me të gjitha klinikat pranë kampusit të klinikave në Tereza në Shkup, arritëm që të bëjmë një riorganizim të gjithë hapsirave në atë që të mund të sigurojmë kushte dhe mjete dhe hapsira të sigurta për pacientët, por sigurisht që edhe personeli mjekësor mos lihet anash. Sepse kemi humbja, edhe mjek të prekur, doktor. Humbja e personelit mjekësor besoj se do të ishte dëmi më i madh që mund t'i bëhet shoqërisë në këtë. Ne rritëm në një farë konsenzusit të përbashkët, që sigurisht që pacientët me tashmë të diagnostikuar dhe me simptoma klinik të janë në klinikën për sëmundje infektive. Por të gjithë të tjerët trajtohen, ato që janë negativ, trajtohen nga ne vetëm, veçanërisht ato që vinë nga qytetet e tjera të vendit, ndërsa për pacientët e qytetit të Shkupit, marrveshja është që të trajtohen në spitalin e Shënaumit të Ohrit, ku marrin trajtimin për katës kirurgjikal. Ndërsa të gjithë pacientët që janë të dëshmuar me test pozitiv,
të njëjtë trajtohen të spitali i tet shtatorit, ish spitali ushtarak. Dhe jo vetëm që trajtohen atje, por gjithmonë ekipet nga qendra klinike universitare vazhdojnë dhe japin shërbimet e tyre edhe në spitale tjerë. Në këtë periudhë, sepse personeli në klinikën infektive është aq sa është, ndërsa numri i pacientëve është gjithmonë në rritje, ne arritëm si mjekë, si fellë në vetvete që të riorganizohemi dhe të bëjmë një farë grupimi volonterësh dhe lista që do të japim shërbimet tona në klinikën infektive. Jeni anesteziolog dhe gjithsesi, do të thonë, na sipas nevojës vizitoni edhe pacientët me COVID apo jo në të mbjetën. Këtë kontekst çfarë do kishit thënë ju? Edhe shkurtimisht një mendim të juaj për spitalin mobil Rrodh. Pak më herët ne ishim në repartin e mjekimit intenziv, që është pjesë e klinikës për anestezion, reanimacion dhe mjekim intenziv, ku patë praktikisht se çfarë do të thotë një pacient në gjendje kritike që ndodhet në respirator. Por që nuk janë me COVID. Por që nuk janë me COVID, sepse jo vetëm pacientët me COVID kanë nevojë për respirator edhe për mjekim. Do me thanë, ata e pikërisht pacientët që janë në gjendjen më kritike të mundshme dhe që kanë nevojë më të lartë për kujdesin shëndetësor dhe për kujdesin mjekësor. Na shkum bashkë aty për të pak se si dhe çfarë si, si duket, se si duket një pacient në respirator dhe pak a shumë ambientet. Pa COVID. Po, pa COVID, gjithmonë pa COVID. Sepse ato me COVID e theksuam që gjenden në spitalin infektiv pa kaluar se si është organizuar puna atje. Për momentin dhe numri krevatëve që ka qenë për pacientë në gjendje kritike ka qenë i mjaftueshëm. Por fatkeqësisht sëmundja në fjalë fillimisht prekën, paraqitja klinike është me prekje të mushkërive që do të thotë zhvilloi një pneumoni fulminante dhe nga 24 deri në 48 orë të njëjtët pacient jo rallëherë kanë nevojë që të intubohen dhe frymarrja e tyre të jetë e kontrolluar dhe të vendosen në ventilim mekanik. Si pasoj e gjithë kësaj, i njëti pacient bëhet kritik dhe vendoset në repartin e mjekimit intenziv. Numri i krevatëve, i shtretërve që normalisht funksionon të klinika smundjeve infektive ishte me 8 respirator dhe 8 bokse të njëjtë dhe që në kushte normale sigurisht që i mjafton nevojat e vendit dhe të vetë klinikës edhe për pacientët. Por, në këtë fazë kur numri pacientëve është në rritje eksponenciale, do me thanë, ne kërkuam vetë izolim të gjithë qytetarëve. Me vetë izolim kërkojmë që atë kurbën që më herët e përmenda, ta ulim. Sepse jo vetëm ne, po çdo sistem shëndetësor ka një limit të kapacitetit të mjeteve dhe resurseve shëndetësore, deri ku mund të përgjigjet, dhe pas asaj nuk mund të përgjigjemi. Do me thënë, flasim për vende shumë të zhvilluara se sa vende jonë. Dhe prandaj kërkojmë që kjo kurbë të ulet sa më shumë, do me thënë, numri rasteve të reja nga dita në ditë, të mos jetë në rritje, të paktën të stagnoj ose të jetë i qëndrushëm, që përgjigja e sistemi shëndetësor të jetë e mjaftueshme. Por, pavarësisht gjithë kësaj, sistemi shëndetësor riadaptohet në formën dhe mënyrën që ti mund të përgjigjet kësaj duke rritur kapacitetet hapsinore, spitalore, të vetë fillimisht spitalit infektiv, duke u përgjigjur me personel përkatës nga klinikat e tjera dhe nga spitalet e tjera, por edhe me hapsira përkatëse. Duke mos patur mundësi për të ndërtuar spitale si që ndodhi rasti me Kinën, ku brenda 6 ditëve u ndërtuan spitale, në shërbim erdhi armata e cila në dispozicion ka spitalin e lëvishëm ose strukturën spitalore, që njifet si rol 2, si rol 2, më falni po, që është pikërisht për lëndimet masovike të popullsisë në raste të fatkeqësive, të tërmeteve dhe raste të ngjashme kur duhet të aktivizohet. Edhe më tepër për shërbime kirurgjike ka qenë adaptuar. Rol dyshi nënkupton damage control surgery dyshin, ku bëhet
vetëm trajtimi emergjent i pacientëve, të cilët maksimalisht mund të qëndrojnë deri në 48 orë në të njëjtin dhe më pastaj vazhdojnë të trajtohen në spitale përkatëse. Do me thani, merë ndihma shpejt, i dërgon në rol 2, por në këtë fazë ne nuk flasim për atë formë të spitalit. Ne flasim për përdorim të hapsirave të njëjta, për riadaptim të njëjtave, sepse rol 2-shi në strukturën e vetë ka dhe sala operative, sigurisht ka repartë të mjekimit intenziv, me respirator dhe me gjitha mjetet e nevojshme për një trajtim intenziv të pacientet në gjendje kritike. Për rol 2-shin, besoj që dhe urojmë se nuk do kemi pacient, po ja që, dhe me thëmë, edhe ju pajtoni se i shpjotëson kushtet dhe për këto raste, për këto nevoje, do krymë punë. Të gjithë ne po shpresojmë për më të mirën, por besoj se duhet jemi të gatshëm për më të keqen. Duke parë atë çfarë ndodh në rajon Bile-Biles në nivel global, dhe atë në vende si që janë SBA-ja, si që janë Italia dhe të ngjashëm, ne mendoj se jemi shumë të vegjël në atë aspekt. Por, gjithmonë, duke marrë eksperiencat e tyre, mendoj se do të përgjigjemi në mënyrën më adekuate të mundshme. Prandaj, vazhdimisht, jo vetëm unë, po të gjithë, mendoj, personeli mjekësor, insistojmë në vetizolim të gjithë qytetarëve. Nuk e shpikëm ne vetizolimin. I pari që nxori vetizolimin ishte Avicena, ose i ashtu njohuri Abu ibn Sina, i cili është mjek persian i shekullit 10-11, diku vitet 980, mbas shpërthimit të një sëmundje infektive, ai dha si këshill që të gjithë banorët e qytetit të mbyllen nëpër shtëpi dhe njëkohësisht të lajnë duart me ufull dhe të mbulojnë fytyrën me shall që tashmë ishte shpëlar me ufull. Ato që bëjmë ne sot me mjetet dezinfektuese dhe përdorim maskat. Do me thanë është vetëm një formë e sofistikuar, ndoshta do të qujmë më moderne, por të gjithë, veç izolimit, ai kërkoj që rritjen e humorit dhe të dëfrimit. Do me thanë pacientët të lëshojnë tregjet, xhamit, flasin për përsin, dhe të vetë izolohen në përshtëpi, por vazhdimisht të jenë të lumtur, jo që humorit të rritet dhe sistemi imunitar të mund të përgjigje së mund. Të njëjtën gjë kërkojmë edhe ne sot nga qytetarët. Me vetë izolim, kontakti mes njëri tjetrit do të jetë shumë i ulët. Përçimi i sëmundjes nga individi në individ do të jetë shumë i ulët. Përpasoj kurba do të jetë e ulët. Sistemi shëndetësor do të ketë mundësi që të përgjigjet numrit të pacientëve ose të diagnostikuarve të rinj që do të vinë. Kështu që doktor Albert, ne pas angjëllit tjetër, për postë ju falenderojmë sinqerisht se na mësuat realizimin e këtij misioni. Ishit gjatë gjithë kohës derisa ishim në xhirime me ekipin e Provitës. Edhe në këtë kontest uroj që para se gjithash ju të jeni mirë bashkë me kolegët e juaj, me personelin mjekësor që pastaj duke qenë ju mirë të bani edhe për shëndetin tonë. Po, faleminderit sigurisht. Unë do të doja sërish, ndoshta jemi bërë të bezdishëm me kërkesën për vetë izolim. Por unë do të kërkoja të gjithë qytetarët që të mbajmë higjienën personale. Vërtet të vetë izolohemi, do të insistoja që marrjen e kryesisht të medikamenteve, sepse po shoh nga rrjetet sociale, nga mediumet, shumë nga pacientët me tendencën se po të asigurojnë një medikament ose mjekim për katës, do t'ju ndihmoj, do t'ju rris imunitetin, apo nuk e di çfarë, marrja të gjithë medikamenteve, pa ndjekjen për katëse nga mjeku, edhe më shumë rrezikon jetën e tyre, biles, rastet ku ato do të mbarojnë jo mirë, do me thënë, ndoshta dhe në gjendje fatale, nuk do të jenë të ralla. Prandaj do t'ju lutesha, marrja çdo medikamenti mos jetë pa këshillën me mjekun am ose mjekun përkatës, dhe sigurisht i përmbahen këshillat edhe. Ju lutem, jeni të mirë se ardhën në çdo moment. Faleminderit edhe. Ja, pra shikues të nderuar, ne incizuam, çfarë incizuam, u munduam që të marrim ca informacione për cilat mendoj se ishin me rëndësi të dim, ishim vizituam edhe spitalin mobil rol 2, vizituam edhe qendrën urgjente për të parë se si po funksionon kjo qendër në këtë kohë të jashtëzakonshme kur pandemia COVID-19 po merë për masa. Dhe krejt për fund duke shpresuar se patët çfarë të dëgjoni, mësuat shumë çka,
por edhe duke shpesuar se do t'i zbatoni rekomandimet e mjekve, unë ju falendroj që ishit me ne, dhe edhe unë si mjekët që ndroni në shtëpi, nga se duke ruajtur veten, i ruani edhe mjekët, e pastaj ata do i na mbroj neve për cilët ose ne që do kemi nevoj për shërbimet e mjekëve. Ju uroj një ditë mirë dhe shihemi sërish të hënën e ardhshme. Deri atëherë, shikues të nderuar, mirëmbeçi dhe që ndroni në shtëpi.